Përshëndetje. Sot do të tregoj një histori në Dasëm. Nuk mendoj se ka shqiptar që nuk kanë qenë në Dasëm, sepse janë martuar. Madje dhe beqarët kanë qenë të paktën një herë në Dasëm. Kur shoryri i mamit do të martohej dhe naftojnë në Dasëm. Pa shkuar, nuk e kuptova, do të martohej mami apo do ikim në Dasëm neve? Vetëm modele flokësh mund të këndërrua nga 6 ose 7, ndërsa babi jo, babi është tullac, vetëm sa e ruajte. Bërë lafe me gjithë parukerët e lagjes, sepse nuk i linin orarin që dëshironte. Mos ju flas pasaj për veshjet edhe kopusët që zgjodhëm, vetëm Malketa vesiu mund t'ja kalonte atyra. Erdhi dita e Dasmës, mami im që në fillim u mërzit. Na i pas kanë bërë me hile, tha. Ne do uleshim afër bokseve, Tezja dhe goca e Tezës do uleshin në qendër të sallës. Filloi kënga, normalisht filluan dhe kërcimat. Në kërcimin e parë, goca e Tezës ra më në sy se mua. Ajo po më jepte mua një vështrim burrës. Mami im u mërzit shumë pas kërcimit të parë, mori çelësat e makinës dhe iku te makina. Unë thash me vete çfarë po bën kjo? Kur më thëriti mami, Anja, hajde këtu. Kur shkova unë atje, mami mu dukë si prestigjatore me numra shpejtësie. Dolën aj shumë roba jashtë bagazhit, sa nuk futeshin më brënda. Butik po ju them. Kur hymë për sëri në sal, mami im hyri me krenari. Kërcimin e dytë e fitova unë. Tek sa kërceja, mami im thoshte, o shpirti mami tim, o bukuroshja mami tim, duke parë Tezën tima. Kur u ktheva unë, Tezja dhe goca e Tezës ishin zhdukur. E pe me më thoshte mami, kushta kalon ty mi t'keqen mami? Ja, e pe i bëm të ikni nga Dasma. Kur u kthyen, edhe ato nuk ishin mbetur pa gjë. Ato më duket e kishin marrë butikun me gjithë shitse me veta. Këngën e tretë të katërt e fitoj ajo. Dhe këngëtarja që thoshte, edhe tani radhën e ka çifti. Po ku pyse mami se e kishte radhën çifti, le të presin ata thoshte, sa ata do kërsin gjithë jetën e vetë. Kjo luftë vazhdoi këngë pas këngë. Më në fund i zoti i Dasmës mori mikrofonin, u ngjit në skenë edhe tha: "Le të bëj 20 minuta pushim, që të uleshim ne." E po shpëtuam, thënë dasmorët. Ktu ndodhi çudia. Mami e mori mikrofonin dhe u ngjit në qendër të sallës. "Ku ka si goca ime? Goca ime shpirt, yll gjithaj ka goca ime." Duke parë Tezën time në sy. Goca e Tezës duke u hallakatur në përsall me takat e larta, u rrëzua. Unë nuk dija që të bëja, të qeshja apo të heshtja. Në, tani edhe një gjë, këto inat e kanë vetëm shqiptarët, apo të gjithë mamat e botës në gjithë botën. Mami im e ndihmoi gocën e Tezës kur ishte ulur, edhe vazhduam Dasmën të gjithë si një familje. Por ka dhe një sekret të vogël. Kur dolëm nga Dasma, mami më përshpëriti në vesh. Mirë ju bë asaj. Faleminderit.